Dy testime të reja janë bërë mbi cilësinë e ujit për pije në Gostivar pasi ditën e të premtës së javës së kaluar, ndërmarrja publike komunalese njoftoi se uji i qytetit sërish ndalohet për pije. Ndërmarrja ishte njoftuar nga Agjencia për Ushqim dhe Veterinari, ndërsa kësaj të fundit njoftimin ua kishte bërë një laborator privat nga Strumica që ka bashkëpunim me ndërmarrjen komunale të qytetit. Për rezultatet e këtij laboratori nuk përputhen me ato të Institutit për Shëndet Publik në Gostivar dhe Shkup, të cilët se cilësia e ujit në Gostivar është e mirë pas ndotjes së parë. Nëse analizat e fundit dalin të mira mbi cilësinë e ujit, kryetari Valbon Limani thotë se do t'i kërkojnë ndërmarrjes komunale ndërprerjen e bashkëpunimit me kompaninë private. Nga rezultatet e marra të premten, kompania e cila është angazhuar nga ndërmarrja ka dalë me rezultate se ujti nuk është i pishëm, mirë po në të njëjtën kohë janë marrë mostra edhe nga qendra për shëndet publik dhe të njëjta janë të mira dhe tregojnë se ujti është i pishëm. Ditën e njëjtë u mor edhe një mostër për manganin e cila tregoi se edhe ai është në nivele të duhura, kështu që të shtunën në mëngjes sërish u morën edhe nga qendra për shëndet publik Gostivare dhe nga qendra për shëndet publik Shkup mostra dhe në qoftë se rezultatet prap dalin të njëta, do me thanë se ujti është i pishëm dhe mund të shfrytëzojnë qytetarët tanë, atëherë do të ngërkojnë nga ndërmarrja publike që të ndërpres bashkëpunimin me këtë kompaninë private dhe do të ndërmeren masa për shkak të gjithë kësaj katraure që ndodhi me ujtin në qytetin tonë. I pyetur nëse ka dilema rreth saktësisë së rezultateve nga laboratori privat, kryetari Limani deklaroi se nuk dëshiron të spekulojë se diçka bëhet me qëllim, por sipas tij më me relevancë janë ato të kryera nga Instituti për Shëndet Publik. Personalisht për mua mendoj që rezultatet e qendrës për shëndet publik janë më relevante dhe besoj se edhe më të që ndërmarrja do duhet të bashkëpunojmë me qendrat të cilat kanë më tepër relevancë. Ndryshe erën e parë ujë në qytetin e Gostivarit ishte i papishëm gati gjithë javën e fundit të muajit të kaluar, pasi në analiza treguan se ka prani të bakterisë së Escherichia coli. Herën e dytë, gjegjësisht të premten pas dite, u njoftua se pos kësaj bakterie, uji ka edhe sasi të madhe të manganit. Se kur do dalin rezultatet të analizave të fundit nuk dihet deri atëherë, qytetarët rekomandohet të mos e përdorin ujin nga sistemi i furnizimit të ujësjellësit të qytetit.